Në laborator të tjerë, një analizë kalon në shumë duar. Në Genius Lab ajo nuk preket nga askush. Pse? Sepse teknologjia jonë e bën të panevojshme. Në momentin që një barkod printohet në klinik, ajo kalon në një sistem 100% të automatizuar. Asnjë ndërhyrje, asnjë përpunim në vazhdim, asnjë gabim njerëzor. Genius Lab është i vetmi laborator në Shqipëri me dy linja të integruara plotësisht: Beckman Coulter Total Laboratory Automation dhe Roche TLA, të njëjtat që përdoren në laborator referent në SHBA dhe në Zvicër. Përpunojmë mbi 5000 analiza në ditë, me shpejtësi, precizion dhe transparencë totale. Çdo test është i gjurmuar nga vendi i marrjes deri te dërgimi i rezultatit. Zero ndërhyrje, 100% gjurmshmëri dhe vetëm një pikë kontrolli, validimi nga mjeku specialist. Pas teknologjisë qëndron ekipi ynë mjekësor, 7 mjek laborator, 20 mjek specialist dhe mbi 150 specialist dhe profesionistë të kujdesit shëndetësor që merren ekskluzivisht me cilësinë e analizave dhe kujdesit të pacientit. Sistemi jonë ruan gjithçka: cilësinë e kampionit, kohën e përpunimit, pajisjen që e ka analizuar dhe emrin e mjekut që e ka validuar. Teknologjia jonë punon vazhdimisht, 7 ditë në javë, për mbi 400 klinika, spitale, mjek dhe laborator në rrjet, në kohë reale, pa asnjë ndërprerje. Nuk është vetëm efikasitet, nuk është vetëm saktësi, është besueshmëri shkencore e skalitur në teknologji. Genius Lab, partneri juaj për një shëndet më të mirë.